Pra how, si fjallë me vetja, si kam është vij, pra nuk mund të bëhet lidhja me kuptimin që kanë veç e veç, kështu që do mësojt vetëm përmandesh how kam si val ose pse val. Si val nuk e shikojmë njëri tjetrin, zakon, how come we don't see each other, sa herë që vim të këvënd, si ka mundësi që nuk shikojmë njëri tjetrin. Nuk e di, I don't know. Nuk e dija, I didn't know. E pëson ndryshimin gjysë mendimësja. Tani jemi në pohore, e dija, I knew it. Pra, është para e gullt nga know për knew. Dhe knew në anglisht në amerikane pa jenë, knew. E po, ishte gigante, apo jo? Well, it was huge, wasn't it? Kemi gjysë mendim se në was, për të thënë apo jo, do kalojmë në wasn't, në mohore. E po, është gigante, apo jo? Fact. Well, it is huge, isn't it? Kemi gjysë mendim se në is, do kalojmë në isn't, në mohore. Po, nuk është çudi që nuk e pam njëri tjetrin. Yes, it's not a surprise. Këtu tani e kemi si emër, habi, çudi, surprise. It's not a surprise, we missed one another. Me qënë se tham një mohore, it's not a surprise, do mundohemi që të shmangim mohore në dytë, pra, në vend që të themi, it's not a surprise, we didn't see one another, sepse i binte që të didn't ka një not, it's not, sërish një not i dytë, pra dalin dy mohore përnda fjalis, në anglisht shmangen dy mohore përnda fjalis, kjo është arsye pse futet missed. Pra, zvëndëson atë fjalë, nuk arritëm që ta shihnim dot. Ky është thelbi. It's not a surprise we missed one another, ose each other. Po në informale është yeah. Po, nuk është çudi që nuk e shohim njëri tjetrin, gjithmonë, zakon. Yeah, it's not a surprise, prap surprise si emër, surprise që di, se haruam ta thonim të fjallë të reja, we miss one another, në vënd të edës kemi we miss one another. Sërish fëtët miss, sepse u tha një mohore, duhet të shmangin we don't see one another, të shmangin mohore në dytë. Sa kushton se cila për tyre? How much is each of them? Si fjalë me vete, each është secila, sepse në dialog ju kishte dalë si shprehje, each other. Secila prej tyre, prej është of në rastin konkret. Pra, i e të s, apo të gjitha nyjet e tjera që kemi të bëjmë në qoftë në trajtin e shquar, në trajtin e pashquar, kryesisht është of, po jo gjithmonë të përkthehet në shqip. Në rast konkret është prej. Sa kushton te secila prej tyre në të shkuarën, how much, në vend të is, kalojmë në të shkuarën, was each of them. Sa njerëz ishin në mbrëmje, pa shikoni pak përkthimin, ose ishin, ose gjendeshin në mbrëmje, how many people were there at the party? Shumë nxënës thonë, how many people were at the party? Sepse edhe si kur t'ishte fjallë për fjallë, do ishte were prapë të përkthej ishin. Në fakt, thelbi është gjithmonë gjendeshin, pavarësisht se mund të përshtatet me ishin në Shqip. Dhe were duhet të shoqërohet patjetër me there. Së bashku, were there, do të përktheheshin gjendeshin. At në ambientet e festës. Atje, si fjallë në vete, thamë there ose there. Sa njerëz janë ose gjenden në mbrëmje? How many people, disa nxënës thonë are at the party. Vërtet është fjalë për fjalë janë, por thelbi është gjenden, prandaj duhet të jetë bashk are there at the party. Ishin ose gjendeshin rreth 200 besoj. There were about 200, I think, pas së bashku there were gjendeshin. Janë ose gjenden rreth 200 besoj. There are about 200, I think. Ishin ose gjendeshin, që është pas simple e there are, është there were. Ka 4 libra këtu, ose janë 4 libra këtu, there are 4 books here. Kishte 4 libra këtu, ose ishin 4 libra, there were 4 books here. Pra ka ose gjenden, kur nuk përqendrohemi tek pronësia, themi there are. Kishte një libër këtu, there was a book here, nuk tregojmë pronësinë. Ka një libër këtu, there is a book here. Gabimi më i madh i mundshëm që mund të bëhet është që të nisësh fjalin me have. Së pari, have dhe has janë fjalit të plota. Nëse nisim fjalin me have ose has, kemi të bëjmë me fjali urdhërore. Nuk ekziston një fjali tjil have a book here. Pra, there is a book here, ose there was a book here, kishte një libër këtu, ka një libër këtu.